pëlqejnë sportet ekstreme. Tenisi, noti, vrapimi, konteri, des me provu një herë. Që për shembull e ki pa, kej sportet ekstreme janë të organizuar me pipijeve energjike. Por që po organizon e herë langi portokallit sport ekstrem ose kërcim me ski harro pikom. Që edhe këta me parashut shumë interesant dokën, e kom një bindje që kur këputet parashuta, qaq nalt janë këta shkojnë përpjetë. A që për mu sport ekstrem është të me shti kryt në ruj, se uji është shumë rrezik. Një me, edhe badjava nuk thojnë, me uj, me rrymë dhe me LDK, hajgare s'ka. A, va, va, va. Tal, shumë bukur po dukesh sot. Për një me, a? Po, shumë. Bash po më pëlqen. Kosovare, mos bëne hajgare me ndjenja reale të lutna. Jo, more s'po bëj hajgare, seriozisht e kam. Tepër nice po dukesh. Po ti Kosovare, për një me, kom mos bëne hajgare me mu se e marr shumë seriozisht unë, apo merr vesh apo të thom. Po, një dhe merre, që merre, mos e merr mu tranu, po merre si kompliment. Po, pi komplimenti një zë shka, pse apo nis to e pagu rrymën, a? Le të nis, le të nis. A e pe? Shefi edhe Miss Dubai? He që tu dosh me shti llugave veçik, për një me e kom, veç, kur nisi me thonë komplimente nuk nalna, mo, dije. Një me, kur s'më ke dhënë komplimente, bash se lak je. Se lak? Unë se lak, ha? Shka unë se lak? Jo, mëll. E, që të po të kallzoj diçka sa i përket omlit. Unë e omël, omël, unë e kompliment jap veç kur kom ndjenja reale. Për shembull, hi me një market dhe më pëlqen llokum liri shumë, e marr një dhe rrugës e qeli, kur e shti në gojë thom, ku ku benorën po e mirë koka. Që kjo për mu kompliment. Edhe femrës i jepën komplimente, jo veç llokumit. Për një me a? Po. E më ta dhoni kompliment unë ty ja ma kthejsh, se llokumi bon vakis ma kthen, ti me bo ma kthy që aty unë ngule. Që më vjen me ta kthy, ta kthej, që s'më vjen s'ta kthej. A je sigurt? Shumë e sigurt. Bëj veç pak. Pja jep një kompliment. Që ma kthen, unë ngul. Kosovare, shumë bukur po dukesh. Malasin. Hello, çka jam, veç ja ka një shqiptarët mu kthy pe joshti. Se me neshëm që po shprozat Kosova po të shkojnë krejt atje. Në me, që po duket të Kosova? Tagjikistan, Kyrgyzstan, a Somalia. Hello, çka jam, midis Evrope. Bile, e, shumë mirë që na ka ra pak me dalë, me shku, me po Milanon, me po Parisin, me po shtë sene, se u patu mshel, dy bete në Gjirokastër s'mu shumë me shku. Po mirë, tash po shku me po, me po më qytetit, e po më qytetrimin, po kthehem Kosovë, tash po t'i gram punës, po t'i gram se këtu peshin edhe vet, apo ki rrogat mira, apo ki zyret mira, punë të mirë, kejt kushtet e kena. Mas pori, një shqiptar, bile djem kallzoj, ha, E, ja kesh bo këti Gjermonit i kesh thonë halte klepe, me dhe me mos më bërtit, se unë e kthena në Kosovë. A te dje, këta punëtorët neve na bëjshin, pse e mos më bërtit se shkej Gjermani. A qëra tash, e, ju ka rrotullue. E, ti vetë kem. Edhe a di pse? Se shqiptori ka dinjitet. Dy gisht ftyrë, e një vetë kem. Dy gisht ftyrë. Profesioni? Polic. Çka? Polic. Një me e ki, a? Po de. E, a e ki radarin me veti? E, për çka po të vinë radari, a vjen dikush shpejt këto, a çka? Jo, hajgare po bëj. E, për çfarë pune i interesum? E, ja, s'jam për punën, veç naj bilet për me shetit pak, me dal pak. Po mëre, mujna me ta rezervu një bilet me Kosova Tickets.eu. Perfekt. Ku po don me shku, sa po don me nejt? Pa, ja, 3-4 ditë kisha nejt, valla, po të kallzoj drejt, se edhe nuk është situata bash bash. Se çka ka ndodhur? Pa jo, kur që s'ka ndodhur, valla, e krejt e kena në kontroll, që vetë i Mitrovica Lite, FSK-ja, mediat, krejt kallzoj, po kallzom ti mu për ku keni oferta. Okej, kena oferta për në Portugali, Kroaci, Greqi, Zvicër, Gjermani, do oferta i kena edhe për çifte për Itali, për Stamboll, ha? Në Itali kisha shku, po të kallzoj drejt, se është një farë veni që kisha sheh diqysh. Po. I ki të statuja si të upshur diqysh, i ki të shtëpia të rrëzu në Itali. Shkuj aty Itali, po. A me ta bo biletën këtyse? Po, të veç 3 ditë po du me nejt. Pak bre 3 ditë? Po, një ditë është pak, 5 ditë janë shumë, 3 ditë është taman. Se edhe nuk është situata bash bash jena si në tetik. Mirë e ki. Se e ke pa kur ndodh diçka ma përpara e thirr policinë se babën ose nonën. E kallzojmë kështu raste më ekstreme që ndodhin në Kosovë, a vden, të rrezikshme. Ka gjithçka, bre, ka gjithçka, tash m'ja nis me të kallzu me isëm qëto. Hajde, hajde diçka, diçka për shembull. Po për shembull çohet njëri në sabah, në tesull, del e merr pitbullin me vete dhe del nëpër nëpër shesh tash ashtris një sheher, thu ti Cullaku dol tani ec e merru me ta. Me qenin, a? Jo me çfarë qeni me njerin, se drejtat i ka gjëna me na për njerëz, na. E për shembull une me hi në semafor të kuq, e, çka më bën, a më dënon? Në koma? Me kerr. Ah, po, me kerr, po, me kerr menjëherë ti qesëm dur të lidhëm për mas të çojna në stacion. O, lidhëm bre. Ani mëre? Shumë kam respekt për policinë e Kosovës. Është krenari me kon polic. Ani kur po të nalin sot do, do polic tri edhe po ta bojnë. Më fal zoje ke tejkalu shpejtësinë e lejume. O shkruje bre shkruje! Edhe ai thot, urdhno? O shkruma bre është e vërtet, e kom tejkalu, e kom tejkalu, zonjush jo. O shkruje ti sa du se pa e pagu dënimin nuk e lo. A di çfarë çfarë krenarie të bohet shefi që të nalë policia e Kosovës. Ej, masani edhe kur të pyet dikush, më fal zojë, çka të punon burri? Edhe ti i thu, polic, me shumë krenari. Edhe pse pak rrogat e vogla, po qa me bo. Fadilo, nëse të kom harru. Falma, falma, kam gabu. Përshëndetje. Përshëndetje. Miss apo? Ca si miss po dukna. Komplet miss. Veç kurora në kry po të mungon. Ha, faleminderit. Respekt. Për çka po aplikoni? Po më duhet një bilet me shku deri në Zvicër. Të kryme e ki. Qe. A mund me ditë arsyen? Unë punoj me fillera, botoksa, kam një qendër estetike Albina Beka Estetik, e kam pak punë deri atje. Shumë punën e mirë e paske. Taman punë për çika. S'do me thonë, estetika është për këndo. Pse a ka djem që i bëjnë buzët, a? Ka, gjithçka ka, bile bile i bojnë edhe zbrejën. Për një me a, që be interesant, po dhe se jetës nuk bi dihet. E veç o diçka të ves. Krejt qëto femrat e mia të pucita që po dalin, po dalin pi sallonit tonë, apo? Cilat femra? Krejt. Jo, s'do me thonë, ka edhe sallone tjera, nuk do me thonë që krejt janë tëne. E qysh po mirreni ju vesh me sallone tjera, se si 50 vjeçarja, si 17 vjeçarja, fytyrën një kallëp, njësoj. Mirë e kite. Po dhe po, po. E kështu një me, pse po do me shku në Zvicër, edhe ato zvicrankat po dojnë mu pucita? Unë e maj kurse për fillestare, atje po më paguhet ma mirë, kështu që po shkoj. Jam me di që paguhet mirë, super mirë, edhe unë i hiq saj punës me njëherë. Paguhet për bezë. Bile bile si të bëjsh pak emër, s'po të këqyr mo, kush as qysh po punon. Për një me a? Edhe ja kisha lënë vetës emrin Tolis Beauty. Po tu të lakmoj fustana. Të na qysh mi jam bo, që të jo problemi, të na met veç edhe me ndru gjinin. Kështu që ma mirë hiq. Aty, ti tash e një vetën, e më falë qatë bileta më rezervuve? Po, këtu se e ki. U bo, faleminderit shumë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, të pres në sallon, ajde. Po, po, gjithqysh. Tolis Beauty Manicure Pedicure. Snapa ki? Kam. Ki, ha? Shumë më doket interesant puna e salloneve të bukurisë. Hin gruaja 50-60 vjet, del 19. Ti thu mara hini që kjo? Interesant. Një me edhe unë e des me pas një sallon të bukurisë, se kur pa parë s'ki me met, se femna gjithmonë ka nevojë me investu në veti. Sa tesha, sa thoni, sa flokt, sa parfimi, diqysh prej njeri pare. Se një me sot, një femën e thjeshtë janë 200 euro në ditë. Veç me majt ato. E thjeshta, se një femën të pucitne. Po ti han 20 ari tokë për 5 minuta ajo. Nëse ajo është rast pa specifik. Ngomni, hajt femna s'ka lidhje, veç kur pisho do djem, tu shku mi neq buzë, mi fry buzë, fort po mi mi thu për bërëve, për një merë po. Jo ma po s'bon kështu mi thonë, o magar, po kur ki lin ti baba jot, pushka qit si për djajë. Çka me bu? Zik! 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 O, valloj, bre, ti voj, që që kena nis, unë e ti, po që anej, po që knej, u, dhe qysh po të shumë, kërë tim të qitë qaj. Ani de, verës këtu, dimrit atje, pak këtu, pak atje. Që, që, që? Pak këtu, pak atje, a? Qysh po duket ty kjo marrëdhënia jonë me, me korrespondenca? Ë, po se këtu dimrit është ftoft e në Dubai është nxehtë, po këtu ma mirë dyqysh nxehtë edhe nejat ma të mira. E për me, e të mira, jo, valloj, ti nuk e ki njet me shku kërka heq, po unë e ti po të mshelëm në shpi rrap, edhe po të nxjerrë një farë ujkun tem rrap, edhe po të avullojmë atu, hënu, uh, uh, ja nisë me zatu zemra, atë në të zemra me shiqita, edhe, edhe, se që kjo synimi, me u shumue, me, me u plotësue, me u shtu popull. Qysh synimi, që e të menu? Po synimit e cili? Qëre, Këtë qëto biznese, këtë qëto pore, këtë qëto sene që unë jam që tash të punu për të, duhet me pos kuna m'ja lon, me pos një farë lloj trashëgimie. S'po mi ngu atë zonat që thojnë fëmija luks, ku arë luks e mëre fëmija bereqet, sidomos kur o djali. Ah, po, mirë, po, anite, që të mi krejt sajnë mi kry, edhe krejt i qëra të plotësoj, edhe plus plus ju qes qaj atje në kuretin. Në kuretin. Në kuretin dhe edhe t'ja vëlloj gjamat. Bol, bol tash, bol tash se këtu jena në zyre, po na jena i kush po ma vullon edhe mu në ka, po dhe ti po thu me të qitë krejt ty mi kry, a? Thosh zotin, me me, a? E, po, me të qitë krejt kry, e kur quna në ditë në mëngjes, herët, edhe veç kur të marr aty, lexoj letrën, më fal shumë, shpirti im, e, nuk, marrëdhënia unë kam mbaruar, bye bye, jam në Dubai. Jo, zemra jam, nuk ko ashtu, ti qysh po menon, Se, çka me bo tani une, veç me dol para kamionit, me të mshkel, me të mlon, me të ajo nuk myt, veç len gjys. S'di qa je tu menu ti, une nuk jam asi, une familjen e kam në Dubai, edhe kushtet boll të mira i kam, se ti me marrë një të Pejës, a nuk do me shku në Peja? Po, veç ato e çojnë në Pejë me 4 euro. Ani de, me 4, veç mu ishte që të 3-0. 3-0? Po, 3-0, po, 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 bëhet 4.000 euro, pak si shtrejt të qek. Ani de, a po don të mirë, e mira paguhet. Mhm. Au! A u dalim për shopping? O, qysh ja ke nis ti me këtë shopping, edhe tri javë dit, edhe unë duhet me ja shit tokën e motrës. Tri javë? Ani de, boll tri javë. Ai, njerëz për dy orë po kryn punë. Eh, more. Sa unë dhe i hajde, që shkum. Hajde. E, që do më ma tho shpirtin e hajtë. Amo, unë jam i qim në unë. Qysh po mune ti? Ti mu po dhe... Jo, luçka jam. Vje ma bëna e mu, thot, e, e, shpirta, më jep 1.000 euro. Ha, po, më s'është problem, që merre 1.000 euro, s'është problem. Dikur mas dite thëm shpirt, pse s'pe shtit ti qitu në Kosova Tickets me investu pak, kështu si aksione? Aso i shkon me në thonë, po det, rritet porja, a e shtin pore, trap, edhe unë e shkoj mbrome me pijame i nxjerr, trak, nesër në gjesta të shpirta, më jepën 1000 euro, thonë, po me lutë që 1000 euro, trap, a e shtin, trap, unë e shtin për nxjerr, trap, trap, a e shti, unë nxjerr, a e shti, unë nxjerr, se kjo duhet shka mi bjen në gjuhën e, kështu ekonomike i bjen circular economy. E, e, lutë kam, e qëre, njeri nuk ka nevojë me pos pare, duhet me pos men, lutë kam, men, me dit me qarkullu dinarin, vëte, me Euron. Ishalla s'më ka një e deu në Albinit. E, e, e shumë mirë. E tash, e, e, po më duket, o kam shko menja me ble një deve, edhe nasi me dy gunga. Një gunga jo, një gungën, e po të kopëm që ashtu në përsa ho, shlapatup, shlapatup, shlapatup. E po të kënaqëm. Një femër e fortë si unë, Të bën milioner. Që s'besoni, vetja ata miliardera. Po s'di, qysh ka me qëndru ai për tri javë. Po, tri javë i bëjnë 21 ditë, edhe natë. Hec e tash me shku në kuretinë. Po qa me bo, parja amël valla. E, ciao, shihem mas tri jave. Ku e kom pa be qët njeri dika, hiq s'pe di, a? Edhe mu shumë enë po m'doket po hala s'i kom ra n'fije. A gjetët? Shqip po folka! Që veç edhe pak lojsh, kom edhe një minutë e gjojna me njerë. Di që shumë shpesh është çdo ditë po s'pe di ku. Që po janë një maj pak? Reper jam. Reper, Po dje, qoba, po dje ma ta këngu kongën në mal me borë, një qikë të kënu, konga heroina jam, apo? Fa, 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 far konga e ki, po, repera si të bëjmë parë me njerë drogës i kënojnë. E pas ke keq kuptu, nuk o për drogë, për dashnija. Po, a? Interesant. Faleminderit. Jo, mos më thuj faleminderit. Konga ke e mirë. Kongën e mirë duhet me ngu obligime kemi. Mos bëne gare. Respekt. Ta më puna. Kështu, hala me muzikë po merresh, apo? Po tash jam kthy në muzikë, se e kom bo një pauzë, i kena lënë pak të ritë. Tash jam kthy prapë. Qysh e ke? E, ku po do me shkua, çfarë arsye ki të udhëtimit, a? Po unë kam një punë dhe në Gjermani, më pret një prej studiove më të mëdha, nashta atje, unë presin, ka mundësi që bëjmë bashkëpunim. Mirë shumë, gom, a marrësh mu me veti se unë des me net e muzikanta, shpirti bem gjon, des me shetit. Unë mund t'i boj me sinta, me klarineta, krejt veç me atëm. Po, gjysëm bukurosh. Sintat ja bon Afrim Muqiqit, unë jam reper. Gjysëm bukurosh, më pa. Ani, gom, ti baj mikrofonat, ti gan mikrofona ki. Apo? Jo, jo, më shale, lopë, më shale. O s'ka lidhje be se i ri lakmon. Po më duhet një bilet një javë kthyse. Arsyen e udhëtimit? Do të patjetër, a? Ja, jo ma çfarë patjetër, i që kësaj ti, ti, deka unë patjetër, që dush mos na kallzoj hiq. Ani që për kallzoj. Do repera të ri që i kena lonë pak me knu, nëse realizohet që bashkëpunim, ja u mërdhim pak. Ki mjaftof. Mjaftof. Super, gom shumë. Shumë më pëlqejnë këta reperat kur bojnë kështu disa mes veti kishe po përlame. Pa, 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 Se u pa bojnë. Gom, i ka i tjeti për një me qop? I Prizren të takollit. Ah, pa, pa, or takoll Prizren. Des me shku një Prizren një me, me pi ujë kështu në qeshme, për një me. Një repere ka Prizreni dhe që për bolle ki, qyre, MC Qopa majnë men mirë. Edhe në dryja, po dhe me qitë të ura aty. Dashniza? Po. Kisha qitë. Po si kur pirë met në ta. Po, u kry, u kry. A ma ndot sot bilet? Po, po, biletën e ki prej mas nesër, një javë qëndrim. E te, që ki punta, të me dalë ka Gjermania me shëtit pak. Pa i njerë se di valla, veç varet me kanë edhe ku. Pa i ku po të ti se me kanë. A morësh edhe mu? Vi edhe unë, me qef. Pa, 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 Hap! Hap! Kuaj! Ua, qa shtë bre ju pofshat në zonën që shtë bre gugutkat e mija. Ua, ju ho, ljushkat. Hap! Po shef, po kishe gëzu pak, ha? Ha? Po, edhe pak, edhe bëll im lodh, po, im lodh për smire, apo din? Ah, ne, ne, je shumë. Se, a, mos i lodh një ka autobusin, a? Se, që ka lidhje, që farë energjie ka ardhë, veç po pres kur të him pluna, këtu. Që shtë dhe në reqi. Ku me din? Jo po vrejet edhe unë pe vrej. Lume ti, lume ajo, a na këtu maru me aplikanta be dreqi e unë. Pse marum? O, ti mund të më knaq se kjo edhe mu lodh. Shka ki ti, kush po të nalë ty? Qysh po menon më knaq? Që maru e ko jam, super djali, pashën po, kushtet po, këto në të mirat po, boll të mira kom, kini me pa, po ju- kom ju befasu dita ditës. Unë me ty? Unë me ty. Oh, na nëmshini jarë zemra, unë me ty. Këtë këtë kada, kada qa ki më ti? Qa ki ti? Ha? Që e bosh kërë që si vri me zez? Po ka dalë, po bëlli mirë djali, që? Bëlli pashëm, që? Qa ka të keqe? Unë këto prej fillimi ndryshe kom po. Mos tu që më ki po të honë në pëcëllak. E, mos fol pa lidhje, unë dy tullak kom ujtë me të po, veç me naj foto kur e koni vogël, aty foto e Mos fol marrë pa lidhje ti u bone më E, ti mu mos mu qasë. Jo, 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 ani veç ka dalë, ka dalë, mos një dhe mirë. Ka dole, edhe punë t'jenë mirë, aplikanta po ko, pare po ko, jena rahatu edhe qysh, edhe, ua, ua, unë i kum ronë fije, bre, i kum ronë fije. Edhe o shef, puna ka jesë shumë mirë sot, be, be, be ti milioner u bofsh. Ua, pa ti dhonë, ja, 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 diçka ma, ma shumë, ma shumë. Ma shumë se milionera? Po, bofsh pare sa meda. Ua, ti që, që dy jaron men. Pasha zote, qa jam e mirë, qa shtë bre, edhe qëre, e diçka, jem ka menej, mi u qu me një farë veni, dikun, me t'jav e, omelzue lukthat. A di super, me qa po shkojmë? Me qa po shkojmë? E, po shkojmë me, me koli. Je, je, po shkojmë, po shkojmë me kultivator, asi tërtaq, ta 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 ta. Je, je, po shkojmë, po po shkojmë me kerr, po me shka? Me kerr? Po dhe normal. Ani veç unë e ulna për para se m'vjen munim. Vjem nim, pse tu kanë vonua? E, mos fol një pa lidhje, që në më njëherë. Qeni syt, qeni syt, mos e qeni syt. Qashtu? Me sheni dhe i vetë, ta shkujmë, po, a birë, po pret, ja, nalë, nalë, a birë. Po pret, qështu birë, për pora, hajde për pora, hajde, mos e qeni syt, mos e qeni, Kosovore, Kosovore, a je mirë, hajde Kosovore, që shiknej, hajde për pora, ka zonë jam, ka zonë jam, ka zonë jam, hajde, hajde, nalë qëtu, veç pak, po birë, veç pak, po birë, po ma rrit kerrin e vlatë, hajde qëtu, nalë, e mos e vrit, e, Prej Prishtinës e kena sy të mshelo, shef. Po nosh me ma mirë se e kum li kerrin e ri, tani po merr një lakmi. Kështu që ma mirë. Hajde se përpora, hajde ka dole, o, mos u cakne. Hajde shikni. Hajde ka dole, hajde ka dole, hajde ka dole. Edhe pak, edhe pak, edhe pak. Nalo. Qini syt. Ue. Jemi të mausin. Mos më thuj që na ke pru të llokumat, shef. Edhe jo vetëm. Shef, unë e po du zhele. Unë e po du ato zhilet me kokos që janë. Unë, jo, unë e po du ë, keksa, keksa po du. Edhe pralina po du. Edhe unë e po du sempe, po du sempe, edhe po du ato lloj keksa që Ka dalë që conë kejt kena me hongër, se ka zënë tund. O, mas pori ju jeni vetë llokuma. O, e kisha morë ka një rrujt me t'jam nuk kështu juve dhe të krak edhe t'ja hongër. Isha kotre, po ti propozoj fejes, inshallah pranë porën. Veç edhe me hongër. S'di tu më propozoj ti hash, sa është punë për ty është ajo. A hecim? Ani qyre, të hom diçka, nxehtë si të vota, na shtat prana, hajde. Është një fotografi që të ishte një. He, mos e kallzoni tu, me nis me kallzu atë me fshtu barki me hongër si si dreqin. Jo, më në veti. Jo, më fare. Oh, sempre! Po, Manoli rritën. Uff, midhja. Hajde, keni, po shef. Po më ky punëtori që u kote në zyre? Që në me? Po, to që kom trajnu në një Ti pa besheshir që i thoshe mos kokër ka. E, se unë e po do, po unë më e kom pru këtu. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde. Sa kët? E, ku si, qu zemër diç atje? Po si, qu diç atje sa? Hiq mo. He, së kajt, së kajt. Jo. A, shef, çka ishe, ti çka ishe? A, larg po sheshe, vallahi. Sa fjalimin ma ke majt, mos shko, mos shko, mos shko. Po që, shkova u ktheva prap. Që kë, u shku atje, më ka thirë pe skelev, ftoft mër fllaz, tu i bërtit Gjermonit e apo, halte klape! Edhe më ka thonë, shef, nuk po muj mo, gjoma një vend pune, edhe që ku asat. Ja, shef, shumë faleminderit, se qysh të thëshe ti që ashtu ish. Këtu nuk e di. Rroga s'po foli hiq. Super, punë super, kolektivi shumë mirë, nonën që vetë që a e përqaf, dy herë për përqafi. A përqaf nonën, a? Dy herë. Sigur, Si po dal, edhe si po shkoj. Që ky nonën një herë ditë që më leve përqaf. Ja. Po jema se ti po jema se nonën e përqafi unë, e përqafi ty, e përqafi krejt. Musha? Je, bo, bo, shuj, shuj, më, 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 më sale. Më fal, a punësoni femra? Se fenomenal ko ka këtu. Po këtu stafi shumica e ma shumë janë femna. Veç a po do me punu? Po mëre qysh jo? Po don. Ja, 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 po shkon në kerti sa orë është, s'ka nevojë ke me punue, kjo të punu, kjo është e punësuma veç. A di pse s'na le me punësu që të ka? Për shembull që tu, se këtu paguj super, rroga o filma, ky neve na paguj me grurë. Jo, po, shele grurë që atë me ta. Faleminderit që me një herë. Merr, merr, merr. Që i shtash marrë, tani. Edhe? Ja, shef, shumë faleminderit, veç doshta me tu falenderu edhe njerë shumë. Une, veç kom qenë me po mirë. Qekja. Po të huma me shka jonë? Jo, këta gur janë. Që mirë, ja. Që merr qëtu, merr qëtu. Qëta e? Po që tash, tash i marrë. Qëre, unë e mishdeshta thash ti bi pak edhe ti qarru si se jo puna festa e bajram me sen, e thash një 20 euro të shti, qka të vinë? Jo, jo, jo. Ka një dhuratë keni prej meje. Ja, ja. Po, llokumat prej meje janë. Hiç mos t'javni. Veç ka dhëmë një çfarë e pitën. E, unë, ani, e, e, qa ko? Llokum, zhele, pralin, keksa, veç çka po doni. A bëne se cile ka pak? Po shef, ma shumë se 140 produkte janë. Ani, shumë mirë, se se më ka pak, taman. Ani, u bu, jo për ty po, hiç mos, mos tani, pa merak, u kry. Ani, respekt! Respekt! Puntatën e sotme do ta mbyll me këtë thënie. Nëse urren dikë, atëherë ai ka fituar. Natën e mirë nga unë Ledion Liçaj.